siç ka shumë njerëz të cilët dalin kundër Sorosit, kanë qenë ke Sorosi, janë mirë paguar nga Sorosi, janë nga Sorosi dhe dalin shajnë Sorosin vetëm për të bërë të besueshëm. Për të bërë të besueshëm tek njerëzit dhe pikërisht, prandaj thash Soros ka hedhë të gjithë arsenalin e tij, pra të gjithë shoqatat, të gjithë partitë që vetë financon Sorosi dhe kjo protestë, jeni të bindur që kjo protestë është bërë edhe me dëshirën apo me vetdijen e plotë të Ramës që do ndodhte kjo protestë. Dhe prandaj Rama Jo, si është bërë me dëshirën e Ramës, ai pothuajse doli nga binarët në ditët e para. Jo, e keni gabim. E keni pak keq Rama. Dgjoj, në politikë është duhet të lexosh se si në politikë duhet lexosh më tepër. Do të shohësh veprimet që bën Rama. Rama nuk është i trembur, Rama nuk është i trembur nga Sorosi. As nga protesta, Rama është i trembur nga themi nga ajo që i doi boja ka shi Trumpit apo republikanëve apo mangës. Po Trumpi s'po thot asgjë. E tha Trumpi, ka thënë Trumpi gjithmonë. E keni gabim. Po nëse doni dhe thoni që Trumpi duhet dali me një gjë, kur një kryeminist i një vendi ndodhet në të njëjtën tavolinë dhe në këtë tavolinë ky kryeminist një vit më pas duhet ta presi Trumpin në vendin e tij sepse Shqipëria është u caktuar si vend organizator, unë nuk besoj se Trumpi është kaq i paditur sa mos takonte atë kryeministër për një takim që të bëhet një vit më pas në vendin e tij. Apo jo. Injorimi që i bëri Trumpi, apo injorimi që ka bërë e gjithë pjesa atje, se po të shifnin fotografinë familjare, Rama është i vetëm, është atje lart i vetëm pa njëri fare. Dakor, po vitin e ardhshëm pritet që të mbaj samitin e NATO-s në Tiranë dhe do ta pres aty Trumpin. Po nuk e pret Rama Trumpin. Edhe si kur të ndodhë që Rama të rezistoj deri në vitin tjetër që të jetë, nuk e pret Rama, e pret presidenti i Republikës. Presidenti i Republikës është kryetari i forcave të armatosura e para. Po nuk e pyet Marian Began ai se i merr gjithë situatën vetën në kontroll. E dyta, nëse Rama ka vajtur si përfaqësues i Shqipërisë me një autorizim, pa u cilësoj, me një autorizim të presidentit të Republikës, ashtu siç vajti me autorizim të kuvendit në bordin e paqes, me ardhin e Trumpit në Shqipëri, nëse Trumpi vjen në Shqipëri, Bayram Bega është i detyruar qoftë edhe në shtrat të qohet dhe të presi presidentin Trump. Dhe Edi Rama nuk mundet të marri asnjë lloj autorizimi nga Bayram Bega për të prit Trumpin. Kjo është taksative. Dhe deklarata që bëri Trumpi tjetra në samitin e Turqisë, nëse nuk do të erdha në samitin e Turqisë sepse kam mik Erdoganin. Pra, nëse nuk kam mik Erdoganin, unë nuk vi. Kemi dy momente. Momenti i parë që nuk është caktuar data se kur do bëhet mbledhja e NATO-s në Shqipëri, dhe konfirmimi i Trumpit a do vi apo nuk do vi në Shqipëri. Janë dy gjëra komplet të cilat hedhin tokë çdo lloj aludimi që mund bëhet që Rama nesër mund të dalë dhe të presi presidentin Trump, por në mënyrë absolute, të jeni të bindur, në mënyrë absolute Rama nuk do ta presi Trumpin. Edhe sikur Trumpi të vijë nesër nuk e pret. Kur thoni që nuk do ta pres Trumpin dot Edi Rama, çfarë keni parasysh? Do të thotë që Edi Rama do largohet nga drejtimi i qeverisë, do të thotë që nuk do jetë më kryeministër? Ju thatë për protestën që Rama është i friksuar i bërë. Unë e shoh Rama më tepër të friksuar nga ardha e ambasadorit të ri në Shqipëri se sa nga protesta. Protestën nuk e ka problem ai. Protestën e ka në kontroll, nuk ka problem. Ju do ta shihni në protestë, nëse jeni në protestë ju do shihni që mikrofoni kontrollohet, por nga këta njerëz mikrofoni është i limituar, nuk lejohen njerëz të cilët dihen, supozojmë që janë intelektual, janë njerëz me reputacion, ata njerëz nuk lejohen që të flasin.
por janë njerëz të rëndom dhe pastaj dalin dikush del aty, këto bën ato lloj deklarate të cilat nuk duhet bërë sepse mos harroni se të mbash në një protest ku ti pretendon të rrëzosh Ramën dhe të dalësh edhe të flasësh për Karl Marxin një gjysore aty të marrësh leksionet e Karl Marxit mund të duket një protestë mund të rrëzoj Ramën, që është nisur për të rrëzuar Ramën. Tash kjo është një protestë e Sorosit, e financuar nga Europa, vazhdon të financohet nga Europa, madje unë në gjykimin tim them se kjo protestë duhet shkojë deri në tetor, deri në zgjedhjet deri në prag zgjedhjeve të Amerikës. Sepse gjithë betejë bëhet sot Cezari me Pompej mos harronin betejat i bën në Shqipëri. Historia përsëritet. Për ne Rama e ka aq frikë historinë, për ne nuk do ta përmendi historinë. Mos harroni se edhe në anullimin e vendimit për prishjen e objekteve rreth Kalaz të Durrësit, Rama nuk e bëri se kishte ndonjë presion. Mos harroni se aty ishte edhe ajo shoqata e ndërtuar ku diun amerikan që ishte, megjithatë u detyrua me urdhër të heq ashtu si doli dhe Ala Bari deklaroi që unë nxitova në investimet që bëra në portin e Durrësit, ju kam thënë që porti i Durrësit do ja hapë gjithë këtyre. Dhe ardha e ambasadorit mund të ndryshojë çdo gjë. Nuk dim se çfarë mund të ndryshojë, nuk di se çfarë mund të ndodhë, por deklarata e Rubio's e shpërndar nga ambasada amerikane në Tiranë ishte një deklaratë e cila duhet lexuar me kujdes. Në këtë rast, në optikën tuaj, si mendoni çfarë pritet të sjellë ambasadori i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Eric Wendt, i cili ka dhe një përvojë ushtarake? A mendoni se ai do të flasë me të njëjtën gjuhë siç flet Trumpi, duke thënë gjëra troç, dhe ndoshta mund të ketë një përplasje me Edi Rama në këtë rast, apo ka rrezik që edhe ai të shqiptarizohet, siç ndodh shpesh me ambasadorët? Duke qenë ushtarak është e vështirë të thuash që ai do luaj diplomatikisht. Sepse zakonisht ushtarakët nuk luajnë diplomatikisht, zakonisht ushtarakët i thonë gjërat janë edhe ashtu si marrin komandat. Pra i transmetojnë komandat ashtu si që marrin. Nuk din ti rregullojnë, ti bëjnë. Dhe ndoshta kjo është arsye që ka ardhur ky general ka ardhur në krye të diplomacisë shqiptare të Amerikës. Them se lufta që ka hap Trumpi kashi Sorosit, kashi asaj çfarë deklaroi dhe në Turqi kur tha marksizmi, leninizmi është e keqja më e madhe. Dhe lufta kundër Sorosit, të cilin e ka shpallur si organizatë terroriste, nuk besoj se nuk do jetë pa ndikim në ardhen e ambasadorit në Shqipëri. Prandaj ju thash që Sorosi ka ngritur të gjithë aleancën e tij, pra të gjithë levat e tij, shoqatat, shoqëritë civile, partitë politike kanë futur në lojë pikërisht që kudo që të shkosh ti dhe të vesh dorën, të dali po Sorosi. Kjo është e keqja e Shqipërisë, se për 35 vjet Sorosi ka pas treja më të ngrohtë e ka pasur në Shqipëri. Pjesë më të madhe ka bërë. Po në këtë rast dhe mos harrojmë edhe Kosovën, se edhe Albin Kurti është pjesë e Sorosit. Mos e harrojmë edhe këtë. Se edhe Albin Kurti lojën që përbër që po e mban Kosovën varur pa qeveri, është pjesë e Sorosit, është pjesë e këtij programi. Prandaj thash nuk duhet. Edhe nëse u shkatru LDK e Ibrahim Rrugovës, u shkatru nga Albin Kurti, nga vetvendosja. Futja e vetvendosjes në lojë. Po Kurti cilësohet si shtetar, cilësohet si njeriu i cili ka bërë dhe ndryshime në Kosovë. Si se çfarë ndryshime ka bërë Kurti në Kosovë, po unë di që Kurti është njeriu i Sorosit. Kurti ka prish të gjithë marrëdhëniet e partisë së Ibrahim Rrugovës. Ta ishte Ibrahim Rrugova gjallë, ajo parti ishte partia e djathtë, me parime të djatha nacionaliste. Ardhja dhe vendosja e Kurtit apo e partive të tjera që cilat dolën si pjesë e të majtës, arritën që edhe partinë e Ibrahim Rrugovës ta adopsojnë dhe
mos të ketë më ato vlera sot çka kishte në kohën e Ibrahim Rrugovës. Ajo çfarë ndodh në Shqipëri, unë nuk di se ka në një parti të djathtë, në parime të djathta, në veprime të djathta, sepse nuk është vetëm deklarativja, çfarë deklarohet. Problemi është se si vepron. Kurti nëse do ishte vërtet njëri i cili i udhimës e Kosovës, nuk mund ta mandi 2 vjet Kosovën me një kryeministër part-time. Do kalojmë një moment, do kalojmë një moment te Kurti, po të mbetemi te Edi Rama dhe ambasadori i ri që pritet të vi. Jo, ta mbaroj pikërisht, do ta mbaroj 2 sekonda. Pra, me një kryeministër part-time i cili është në dëm të Kosovës, në politikës Kosovës. Dhe e njëjta gjë, jemi motamo me Shqipërinë. Dhe unë them që Sorosi, duke pas programin e qartë të shpopullimit dhe të gjithë veprimet që ka bërë dhe po bën në Rama, qoftë edhe për heqjen e 15 bashkive, qoftë për kodin zgjedhor, apo për çdo veprim që ai bën, e bën në politikën e Sorosit. Dhe ambasadori i ri, gjëja e parë gjykoj se do jetë ajo luftë të cilën Trumpi e ka deklaruar, pra lufta kundër Sorosit. Se si do e bëj dhe sa do jetë e mundur. Ta godas, kjo është për të parë pastaj, sepse unë nuk e di se çfarë lloj mekanizmi mund përdori. Por në të situatë që është Shqipëria, me një kryeministër që i ka zaptuar qoftë presidencën, qoftë parlamentin, qoftë qeverinë, qoftë drejtësinë, qoftë median, unë nuk e di se çfarë mund quhet, edhe unë e kam quajtur mafia shtet. Tash kjo mafia shtet se si do luftohet nga pjesa e Amerikës, klasë. Gjithmonë nuk di se si do luftohet, por në goditja e parë do jetë droga, sipas gjykimit tim, sepse droga është një nga të këqijat më të mëdha, jo vetëm tek paraja, jo vetëm tek fitimi që bëjmë, por edhe tek ndryshimi i karakterit njeriu. Njerëzit që pinë drogë kanë një karakter të ndryshueshëm. Kështu që prerja dhe pastaj a do futet në loj spaku për të marrë atë çfarë ata kanë deklaruar dhe kanë firmosur në Amerikë. Pra, për të vënë para përgjegjësisë të gjitha. A është prekur siguria kombëtare e Amerikës me veprimet që ka bërë Rama? Patjetër që është prekur. Unë këtë ja u kam deklaruar kohë më parë, kur kam thënë që ky ka ngritur një kompani në Francë dhe nëpërmjet Francës i lidhur me Kinën dhe e ka transferuar në Amerikë. Dhe në shtetjen më të madhe sot, Rama e ka vetëm me Izraelin. Dhe po të shihni, Rama po luan me ata që unë e deklarova para disa kohësh, kur Rama arriti të nxirrte që të bënte 12 kontrata me Izraelin për bujqësinë, apo për disa pajisje ushtarake, më the tashi Rama gjithmonë është në shtetet e Izraeli, në një kohë që nëse do të kishte një marrëdhënie shumë mirë, ai fajtisht do ta bënte me Amerikën, jo më kot, kuptojeni drejt, jo më kot. Amerika e detyroi Ramën të marrë një borxh për $300,000, dhe kjo jo për t'i marrë para kesh, po për t'i marrë në pajisje ushtarake të cilat është detyruar t'i marrë vetëm në kompanitë amerikane në Amerikë, dhe jo në vende të tjera. Kjo hedh poshtë pastaj në një farë mënyrë është një goditje e pjesës së cilës Rama është munduar të bëjë një marrëdhënie të tjera me shtete të tjera.